Rrjetet kriminale në Bashkimin Evropian po deportojnë në bizneset e ligjshme në të gjitha vendet dhe mbështeten tek korrupsioni për të zhvilluar aktivitetet e tyre. Kjo është panorama e zymt që del nga raporti i Agjencisë Evropiane të Krimit, Europol. Sipas agjencisë, 86% e rrjeteve më të rrezikshme kriminale janë në gjendje të infiltrohen në ekonominë formale për të fshehur aktivitetet dhe për të pastruar të ardhurat. Ato janë kryesisht nga Shqipëria, Italia, Britania, Maroku dhe Turqia. It is a fact that the European Union's internal security is threatened by criminal networks harming our societies. Është një fakt se siguria e brendshme e Bashkimit Evropian kërcënohet nga rrjete kriminale që rrezikojnë shoqërinë tonë. Të paktën 821 rrjete kriminale të rrezikshme dhe 25.000 antarët e tyre kryejn krime me qëllim përfitimin dhe janë në gjendje të veprojnë njëkohësisht në disa shtete. Ato janë aktiv në një gamë të gjerë krimesh si trafiku i drogës, mashtrimi, krimi ndaj pronës, trafiku i emigrantëve dhe i qenieve njerëzore. Gjysma e tyre janë të përfshirë në trafik droge. Half of them are involved in drug trafficking. Më shumë se 70% e rrjeteve veprojnë përmes korrupsionit për të lehtësuar aktivitetet, por dhe për të penguar autoritetet. Europol bëri të ditur se të dhëna do të ndahen me agjencitë policore të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, policia në Spanjë deklaroi të premten se kishte çmontuar një organizatë kriminale që trafikonte drogë drejt Francës.